Përshëndetje të gjithëve, live nga Studio Sport News. Mirë se vini në takimin tonë të fundit të javës për të njohur me të rejat nga bota e sportit. Elnisi me Laçin, i cili vijon paraqitet fantastike këtë sezon, teksa e shohim veten një pikë larg kreut. Tani edhe shpëtim dur është i bindur se ekipi i tij do të shkojë deri në fund të objektivit. Tekniku kryeqytetas në intervistën e tij për News 24 ju përgjigj edhe akuzave të Kuksit, duke theksuar se ekipi i tij e meritoi plotësisht fitoren në një ndeshje të dominuar sipas tij në çdo aspekt. Fitoria kundër Kuksit ishte jashtëzakonisht e rëndësishme. Sukses që vendos Laçi me prepotencë në garb për titull. Ajo sfidë solli jo pak polemika mbi të gjitha nga kampi Verlindor, të cilët akuzuan drejt për drejt gjyqtarin e takimit Kajdi Kola për vendosjen e rezultatit, duke u ndalur tek penaltia në favor të Laçit dhe jo vetëm. Ndryshe nga ky perceptim, këto deklarata, shpëtim duro mendon se ekipi i tij meritoi fitoren pas një ndeshje të dominuar në çdo aspekt. Ka qenë një fitore shumë e rëndësishme. Dhe i Kuksit, një fitore totalisht e merituar, kemi dominuar gjithë ndeshjen, pishmam nga ngel domë se du të kështë përfundu pjesa parë 2-3-0. Shifrat e Laçit këtë sezon janë fantastike, tashmë ndodhen vetëm një pikë larg Vllaznisë dhe duro mendon se kur binesit kanë të drejtë, të synojnë deri në fund titullin kampion. Laçit është një pikë larg vendit parë, është skuadrë që ka dominu me gjithë skuadrë më të forta kampionatit shqiptar. Kemi bilanc me të gjitha skuadrat. Fitoria kundër Kuksit ishte jashtëzakonisht e rëndësishme. Sukses që vendos Laçi me prepotencë në garb për titull. Ajo sfidë solli jo pak polemika mbi të gjitha nga kampi Verlindor, të cilët akuzuan drejt për drejt gjyqtarin e takimit Kajdi Kola për vendosjen e rezultatit, duke u ndalur tek penaltia në favor të Laçit dhe jo vetëm. Ndryshe nga ky perceptim, këto deklarata, shpëtim duro mendon se ekipi i tij meritoi fitoren pas një ndeshje të dominuar në çdo aspekt. Ka qenë një fitore shumë e rëndësishme. Dhe i Kuksit, një fitore totalisht e merituar, kemi dominuar gjithë ndeshjen. Për tekniku kryeqytetas, kjo është një sfidë delikate që kërkon mobilizim maksimal. Skuadra patjetër që duhet një mobilizim për qëndrim më i madh, sepse këto skuadra kanë hapur punë, jo vetëm ne, por edhe skuadrave si Partizani e tjerave. Pra, me këto ndeshje, me këto skuadra fitohet në fushë, jo para ndeshjes.